Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandër Arvizu takohet me kryeministrin Sali Berisha dhe kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama për situatën zgjedhore në vend. Në këto takime ambasadori SBA-s Arvizu është shoqëruar edhe nga kreu i misionit të vëzhguesve të OSBE Odirit Stone Street. Nga njoftimi i shpërndar për mediat nga zyra e shtypit e Këshillit të Ministrave, bëhet me dije se kryeministri Berisha gjatë këtij takimi vuri në dukje se procesi zgjedhor që po zhvillohet mbështetet mbi një bazë ligjore solide, konsensuale dhe të certifikuar ndërkombëtarisht, dhe se përdorimi i teknologjisë në procesin e numërimit garanton transparencë dhe saktësi maksimale në këtë proces. Ai theksoi se çdo votë e hedhur në kutinë e votimit për kandidatët e subjekteve të ndryshme do të numërohet me saktësi të plot. Berisha u shpreh se nga këto zgjedhje fituan shqiptarët, duke theksuar se majoranca mbetet e vendosur për të pranuar çdo rezultat që del nga vota e qytetarëve. Ai shprehu kënaqësinë se vota e përgjithshme popullore rikonfirmoi besimin dhe mbështetjen e majorancës së zgjedhësve ndaj qeverisë. Kryeministri Berisha vlerësoi dhe ndau të njëjtin qëndrim me atë të kreut të misionit të OSBE Odirit Stone Street, i cili gjatë prezantimit të deklaratës paraprake theksoi se pavarësisht zgjatjes së procesit të numërimit, ajo që ka rëndësi dhe mbizotron është saktësia dhe transparenca e këtij procesi. Ambasadori amerikan Arvizu, i cili shoqëronte vëzhguesit, në fjalën e tij vuri në dukje se ky mision vëzhgimi me rreth 60 vëzhgues ishte një kontribut i drejtpërdrejtë i qeverisë amerikane për transparencën e procesit zgjedhor.